Në një moment kur vendi po përbalet me një situatë vështirë ekonomie për shkak të situatës së kryuar nga Covid-19 dhe shumë biznese janë paralizuar, fonde me në qindra milion lek po kalojnë nga Ministri e Shëndecis të disa kompani private. Tenderi që pareqit të jetë më problematik është a i kompanisë AGS, ku Ministri e Shëndecis i ka ofruar një shumë të madhe parash për shërbimet e lavanderisë dhe hotelerisë në qësë u Ky dokument të regon detaje nga shpalje e fituesit. Për ofrimin e shërbimit të lavanteris dhe hoteleris për pacientët e hospitalizuar në pavionet e qëndrë spitalore universitare nën në Tereza për 22 dit me kusht në dërpërirje me lidhjen e kontratës bazë. Oferta e paracitur me një vler të përgjishme prej afro 30.7 milion lekësh është identifikuar si oferta e sukses shme. Dy kompani private, Sori Alë dhe AGS, kanë marë mbi 22 tendera duke përfituar 100 milion lekë. Prokurimet e Ministrisë të Shëndetësis kanë qënë vazhdimisht në qëndër të vëmondje së partisë demokratika. Opozida i ka kërkuar prokurorisë së posatshme kundur korupcionit që të hetoj me njerë këto tenderat të dyshimtë.